Ekipi i voleybollit për meshkuj ka nisur përgatitjet për sezonin e ri sportiv 2026-2027. Do të jetë starti me Kupën e Shqipërisë që zhvillohet në Tiranë. Me kapitenin Nikolin Qafarena në këto përgatitje, por edhe në prag Kupën e Shqipërisë. Janë ditët e para shërbitore. Si duket grupi, ka mungesa, ka ardhje? Me të thënë drejtën e qysh se ka fillu mu i gusht, i pjesë e ekipit, i pjesë e quna kanë fillu stërvitin. Shpresojmë avash gradualisht që të kapim ritmin e fazës përgatitore, që të përgatitna për aktivitetet në vazhdim që janë Kupa e Federatës, që është në fillim javën e dytë diçka mësë nga bosha për muaj shtator, pastaj kampionati edhe në vazhdim. Shpresojmë që ta konsolidojmë, të konsolidohet ekipi sa më shpejt, që të jetë e mujtën, dhe të jena të gatshëm për vazhdimin e sezonit, për fillimin e sezonit. Keni lënë pas një sezon që realisht punohet mjaft mirë në dy fazat e para, por me pas se diçka nuk shkoi mirë nga fundi dhe nuk e mbyllet mirë. Nuk e mbyllet mirë, nuk është se ne dolëm në ata pritshmëritë që kishim për me dalë në fund kampionatit, por besoj se bëmë një kampionat bukur vitin që kaloi. Shpresojmë që të zjarrim mësime prej sezonit që kena lënë pas dhe të kena synime të tjera për këtë sezon, që presim me vazhdu. Në aspektin personal, Nikolin Qafarena vazhdon të jetë ndër shtyllat kryesore të ekipit. Shtyllat kryesore. Thjesht mundohen në gjithë secili me kry detyrat që na ngarkohen në fillim, nga ana drejtuesve, trajnerave e kështu me radhë. S'mundesh me thënë që i lojtar kryesor, se gjithë secili ka rëndësinë e vet. Shpresojmë që gjithë secili të japin më të mirën e mundshme dhe të arrijmë objektivat që do t'i vënë vetit në fillim të sezonit. Cili duhet jetë boshti kryesor i ekipit Vllaznis për këtë sezon të ri sportiv? Boshti kryesor dihet, besoj që do të jenë lojtarë të Vllaznis që janë trajtur tek Akademia e Vllaznis, te skuadra e Vllaznis. Pastaj shpresojmë që të kenë një ofrim nga jashtë, pse ja, që të ndërtojmë një ekip kompakt edhe me ambicie për sezonin. Mund të cilësoj me emra boshtin kryesor, duke nisur nga kapiteni Qafarena? Vazhdojmë që me Çekinin, Gersi Jula, Gilman Talani, Enid Deniku, Endri Jukni. Besoj që do të jetë një rikthim i Visar Alleshit. Ky do të jetë boshti i skuadrës. Pastaj shohim se çka ka menu shoqata që me këtu ekipin. Shoqata, presidenca, stafi teknik ka në projekt? Në thonë të ka shtë se jam mëndësi gjona, vedin, se na jena sportista, po shpresojmë që të kena gjonat mira për ekipin. Sipas informacionit, një prej pjesëtarëve të skuadrës është larguar nga Vllaznia dhe tashmë ka firmosur në Ulqin në kampionatin e Superligës e Malezi për Durrën. Unë kam dhënë kështu në rrjetet sociale me thonë të por ai ka kanë pjesë e Vllaznis, ka kanë pjesë e rëndësishme e Vllaznis, por gjithsecili bën zgjedhjen e vet dhe ju uroj sukses në vazhdim. Ka që kam si thonë për atë pjesë, janë pjesë e zgjedhjeve lojtarit. Duke ndatur tek gara më e afërm, pra si sta me Kupa e Federatës Vllaznia, ka ndonjë pretendim me çfarë synimi shkolton në kryeqytet? Me thonë drejtën na gët se pretendimet i kena si për çdo vit, dihet cilat janë qëllimet e ekipit, se cili ekip ka ata qëllimet e vetë. Na kena qëllim për me arrit me kap maksimumin e mundshëm që të kena mundësi për me kap. Pse jo edhe me dalë fitimtar në fund, sepse aty kanë sa trofeu i parë, ekipet janë alat pa kompletuar, pa konsoliduar. Shpresojmë që të kapim ritmin sa më shpejt që të ketë mundën edhe pse ja vim fitimtar. Kapiten, faleminderit dhe sukses e këtë sezon. Faleminderit ju që qëndroni afër voleybollit vazhdimisht.